Pra të nderuar të pranishëm, kësaj radhe kemi të ftuar një mysafir special, me cilin do të shpalosim disa gjana kritikisht ndryshme e kom fjalën jashtë muzikës. Pra ftojmë në skenë Xhelal Memetin. Kryetar i fondit humanitar i Kosovës lindore, Xhelal Memeti. Përshëndetje, mirë se na erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Xhelal, përshëndetje dhe mirë se na erdhët në studio. Pra parë jam këtu dhe me të vërtet më gëzon fakti pse jam këtu dhe shpresoj të keni jetë gjatë dhe programe shumë të pasura në të ardhmen, sepse në diaspora ka pas nevojë qysh më herë të ketë një send të tillë. Fatmirësisht që faleminderit juve që keni arritë të bëni diçka për neve. Faleminderit shumë për këto komplimente. Pra, zoti Xhelal Memeti është kryetar i fondit humanitar i Kosovës lindore për Preshev, Bujanoc dhe Medveq. Zoti Xhelal, kur është formuar ky fond dhe ku vepron ju? Ky fond është themelu me 16 nëntor të vitit 1997 me seli në Syri të Zvicrës, po ashtu ka shri aktivitetet e veta duke formuar degët veta në gjitha shtetet e Evropës, si në Linz të Austrisë, München, Gjermanisë, po ashtu edhe në Belgjik, dhe po mendojmë kështu me radhë edhe në New York edhe në Istanbul do të formohet një degët e fondit humanitar, po qendra kryesia e fondit do të mbesë këtu në Zvicrës. Zotri Mehmeti, ju jeni edhe kryesori këtij fondit, por si u zgjerua ky fond? Kush e formuloi për herë të parë? Ishit vetëm apo kishit edhe ndonjë ndihmë? Po jo, kur themelu fondi humanitar kam qenë fëmijë. Do me kam qenë fare. Brenda kohë fondi ka bërë reformat e veta dhe në 2007 fillimisht kam qenë sekretari i fondit, mandej kanë po në kuvende kam po tërësisht me t'jem edhe kryetari i fondit dhe jam munduar në këtë periudhë sekretari i fondit t'i sjell kontribute rezultate e fondit humanitar. Fondi humanitar kur u themelu, do thotë spari u themelu Këshill i njëjtësues në mars 1997, mandej me 16 nëntorit 1997 ka pas kuvendin zgjedhor dhe në atë kuvend u themelu fondi humanitar, u zgjedh kryesia dhe qysh prej atëherë kemi na vazhdu kontributin tonë si fond, jemi të regjistruar strukturat zvicrane, kena statutin tonë, kena gjellologarin tonë, dhe jena mundu në këtë periudhë 18 vjeçare me bëni kontribut anë kënd ku ka pas nevojë në gjithë shqiptarin. Do të thotë kena përfshin Shqipërinë, Kosovë, Maqedoni, e më në fund edhe për shkaj na themelum Preshev, Bujanoc edhe Medveq. Zoti Xhelal, moteja e shoqatës tuaj është të ndërtojmë 100 shtëpi. Sa shtëpi keni ndërtuar deri tani dhe do të thotë kjo se kur të arrini numrin 100 do të ndaloni më me aktivitetin tuaj apo do të vazhdoni? Ja, fondi humanitar do të thotë gjithmonë ka pasur aktivitete, ka pasur nuk po im periudhën e luftave, do të thotë prej pas luftës kena ndihmuar 100 studentë në formë bursave të cilët kanë kryer studimet në Prishtinë, në Tetov, po ashtu në Tiranë. Mandej kena pasur 38 familje të regjistruar që i kena mirëmbajt vit për vit në ato forma, në ato aksionet, në ato formë që ne kena menduar me vë. Tash të e marrë parasysh fillim 2013 ka qenë një fillim viti shumë i rëndë për Preshevën, Bujanoc dhe Medveqin, me atë çështjen e lapidarit që ndodhi, dhe fondi humanitar mbas gjithë atyre konsultimeve që kena pasur në Shqipëri, në Kosovë, ashtu edhe në Beograd me diplomacinë ndërkombëtare, kena panë, do të thotë ne kena menduar se në këtë formë do të kemi mundësi me ndikun parandalimin e shpërnguljes qytetarëve shqiptar të asaj pjese dhe kena marrë aksionin për ndërtimin e 100 shtëpive. Do të thotë në mars 2014 veç kena filluar me ndërtimin e shtëpive, tash kena arritur diku 42 shtëpia që i kena financu, jemi tu përgatit mas pushimit veror edhe me 10 shtëpia tjera do dalim ku po mendojmë këtë vit do ta kalojmë mbi 50% projektit. Mirë po tash e kena pasë vetëm me ndërtim të shtëpive nuk mund të arrijmë atë qëllimin ton parandalimin e shpërnguljes sepse ato qytetarë, ato shqiptarë lypin edhe një sofër të pastër ta kenë pas një kol mbi kokë dhe ne hala pa përfundu aksionin ndërtimin e 100 shtëpive, kena fillu veç më përgatitën për zhvillimin ekonomik, agroblektorin dhe bizneset e vogla dhe të mesme. Kështu që kryesia e fondit humanitar kena ndarë në 2 grupe punus. Një grup punus ashtu e vazhduan aksionin të ndërtimin e 100 shtëpive, kurse grupi tjetër punus është duke u mobilizuar që në fund 2015 dhe fillimi 2016 do të kemi konkret firma tuja cilët
do të vinë Preshevë, do të hapin vendet punës. Kjo është më nevojshme dhe mendoj se kjo ka formën se si mi të zhvillu, veç signalet e para kanë ardhur shumë pozitive. Sa të keni ndërtuar mbi 20 shtëpi, 40. Po. Ku i keni ndërtuar kryesisht të shtëpi? Janë Gjithë në Preshevë apo? janë shime paralel, do thotë, to fillu prej kufinit, fshatit parë, kufinit me Maqedonisë, deri në Medvegjë, që është bajagini hapësirë e madhe, me ko mund të themi njërë 3 orë me kërë njërsa të arrish atë shtëpinë e fundit Medvegjës. Këto 42 shtëpi janë shri në Preshevë, në Bujanos, Medvegjë. Aty ku ka pas nevojë më shumë dhe rastet më urgjente ku kanë qenë. Isha ndërlidhë të këto Preshevë, Bujanos, Medvegjë. Cila prej këtyre komunave përmban tani për tani më shumë numrin e popullsisë? E kuptohet, Presheva është dikun 99% shqiptar. Do thotë në Preshevë kena pas shpërngulje të serbëve. Po, kjo është një sukses në anën tonë. Po, Medvegjë ka pas shpërngulje shqiptarëve. T'ja kujtoj se pas luftës UÇPMB-s, Medvegjë kanë jetuar mbi 5000 banor. Sot jetojnë mbi 500 banor. Këtë doja të sa jetojnë tani për tani. 90% ka pasur shpërngulje, në Preshevë janë diku 99% shqiptar, po ato shqiptar nuk janë, do thotë pas luftës kena qenë diku 100.000 shqiptar në Preshevë, Bujanos, Medvegjë, sot nuk i kena ato. Sot ka më pak se 100.000, po jemi të udhëruar në Bujanos e kanë pushtetin shqiptarët, do thotë diku mbi 50% janë shqiptar, jemi të udhëruar që mos ndodh ajo që ka i ka ndodhur Medvegjës, që pushteti shqiptarëve me ra te jo shqiptarët, dhe atëherë me siguri do të ketë pasoja të mëdha nëse kjo na ndodh. Si siguroni fondet? Me 28 shtator 2013 kena pas një gala mbrëmje në Swiss Diamond Hotel në Prishtinë, ku përcjell drejt për drejt për radio televizionet shqiptare, dhe nëpërmjet asaj gala mbrëmje kena pas mundësi me përcjell mesazhin anë kënd kush ka shqiptar, dhe prej aty kanë filluar hapet e parë të këtij aksionit. Mandej kena organizuar konferenca të ndryshme, ku e kena bojë lavorimin e çështjes tonë, edhe të ndërtimit një shtëpive, po edhe gjendjen aktuale sociale në Preshevë, Bujanos, Medvegjë. Dhe në këtë formë njerëz janë të e pa realitetin, dhe kuptohet jena 2015, tash e kena formën më të lehtë komunikimit mes njerëzve, dhe njerëz lajmi shumë shpejt po mrrin te njerëz. Tash për shembull sikur me televizorin e juve, nëpërmjet televizorit juve po bëjmë mesazhin njerëzve dhe ato do të përgjigjen këtij aksionit kush sa i ka mundësit. Xhelal, pas gjithë në informatave, me siguri se shikuesve ju intereson se prej nga vjen ju? Unë jam nga Presheva, fshatit Miratos, jetoj në Basel, Zvicrës, do të thotë që 26 vite jetoj në Zvicër, dhe kështu. Isha ndërlidh tek shtëpitë që keni ndërmarrë iniciativën për t'i ndërtuar. Mund të na thuani diçka konkretisht, keni shkuar, keni ndonjë ekip ku shkoni viziton ato familje që ju ndërton shtëpitë? Kena formuar organet e tona, do të thotë kena zyrën tonë Preshevë, Bujanos, Medvegjë, fondin umanitar edhe zyrtarisht e kena regjistruar në Preshevë, po jo fondi umanitar Kosovës Lindore, sepse ata nuk e pranojnë këtë martim. Do të thotë kena bërë vetëm fondi umanitar për Preshevë, Bujanos, Medvegjë, kena zyrën tonë Preshevë, Bujanos, Medvegjë, kena koordinator tonë, mandej në fond 2013, fillim 2014 kena shpallë konkurs, të gjitha ato familjet që kanë pas nevojë për një kulm mbi kokë kanë apliku. Kanë apliku, domethënë. Po, gjithsej kanë apliku 214 familje, mandej kena formuar komision, ku komisioni i ka verifikuar të gjitha ato familje që kanë apliku, ai kanë plotësuar ato kriteret tonë që ne i kena kërkuar, dhe mandej kanë dhënë raport para kryesisë fondit ai komision, dhe kryesia e fondit në Syri ka marrë vendimin për me ndërtu shtëpia, dhe në bashkëpunim, do të thonë koordinatim me koordinator tonë që në Preshevë, Bujanos, Medvegjë, kena arritën me ndërtuan, do të thotë brenda një viti 42 shtëpi. Zotë Xhelal, a keni problem kur e paraqit një projekt, sepse dihet se pas luftës kanë dalë shumë shoqata humanitare, besa dhe shumë i kanë keq përdorur edhe fondet. Vërtet. A keni problem kur e paraqit një projekt, sa keni fituar besimin në? Në fillim nuk e kena pas lehtë. Do thotë qytetarët e Kosovës Lindore, qytetarët e Preshevës, Bujanos dhe Medvegjës, të e ditë aktivitetin e tonë, para luftës, gjatë luftës, mas luftës, ata vetëm kanë qenë të bindun që këtu nuk ka keq përdorim, dhe këtu këta çka thonë edhe realizojnë. Po, sa i përket shqiptarëve vizë tjera nuk ka qenë lehtë. Definitivisht fillim aksioni ka qenë shumë i rëndë, i vështirë, se njerëz nuk e kanë pas lehtë me besu
se ka sot njerëz cilët e marrin iniciativë të tillë, një projekt me miliona euro dhe nuk mund me pas keq përdorim. Po ne kena arritur me bindën ato njerëz. Mandej të kuptohet se në kryesinë e fondit humanitar jena dikun 13 antar të kryesisë dhe gjitha shumica prej tyre kanë bizneset e veta, kena gjetë formën se si mund të sigurojmë mjetet njerëtash. Tash jemi të kërku hala mjetë për me vazhdu edhe me realizu qëllimin. Po kjo nuk ka qenë fare e lehtë për mi bind dikën me dhonën ndihmë. Të e marë parasysh se kemi ndëgju se ka pas kërë shpërdërime për fondacioneve tjera. Po ne definitivisht jo që ka hapësirë për me kërë shpërdor aty, po ka dhe shumë shpenzime si kryesia e fondit. E kena shumë vështirë me bë aktivitete, po njerëtash kena arritën me pas këtë rezultat. A është e mundur, për shembull, nëse shikues të shohin këtë emision, dhe një familje nevojtare, për shembull, ku mund të drejtohet? Ndonjë Po, është e mundur, si jo. Kena formën më të lehtë komunikimit, ndesh mes Facebookut, kena faqen tonë www.fondihumanitar.com, mandej kena info@fondihumanitar.ch, ku mundun me bë aplikimin, kena koordinator tonë për shembull Buenos Medveq dhe mundun të paraqiten. Megjithëse kena pasur në konkurs për këta, kena shpall konkursin, kanë apliku 214 familje dhe pi aty në 214 familje në duhet patjetër 114 familje të hekën prej liste, do të thotë mund mu paraqitën, po nuk e di sa mund me pas sukses, se familjet, edhe pse nuk i kena përzjedh enda këto 100 familje, cilë do tjenë ato, po ka prej aty në 214 definitivisht që ka shumë që kanë nevojë bile më shumë se 100 shtëpi. Kështu që nuk e di sa ka me pas rezultat nëse dini familje tash të në aplikuan. Eventual nëse shpallët dhe një konkurs tjetër, ata nuk mund të thamë parakue, po nuk besoj që mund me ndodhë. Okej. Ju propos që merrni me këtë shoqat. Mëse merrni qëtërse? Unë kam 2 firma të mia në Basel Zvicrës, do të thotë Credit Team dhe XAP Consulting, mandej punoj për kompaninë e Xhelalit si uzërti inspirator. Dhe ajo që kam kanë ndihmu mas shumë në karrierën e fondit humanitar ka qenë, unë kam punu me muzikë shumë, dhe kam pasën në Prishtinë një rreth shumë të ngritun, ku gjithë ato kolekte mi punojnë për televizorin, për krejt, dhe kam pas hapësirë mediatike me të vërtet shumë, dhe kam pas mundësi me dominu në për ish qeverinë dhe qeverinë e tashme, ku kam pas takime shumë të shpeshta, konsultime shumë të shpeshta, ndihma të shpeshta, nuk kam pas, por edhe ajo është një formë ndihmave, mos e menzi kam pasën hapësinë për media, ku mund me përcjell mesazhin tonë, dhe unë personalisht janë tepër shumë i ngarkuar me këtë projekt, me të vërtet të punojsh ma shumë se të ato në ditë këtu në Zvicër, dhe të bëjsh një aktivitet këtil, ku unë muj që u garantoj se në javë minimum 2 udhëtime i kam jashtë Zvicrës, 2 fluturime në javë minimum i kam, dhe kur e merr një periudhë një vjeçare dalin 30-40 fluturime mënda vitit, është tepër shumë, po qëllimi është shumë i madh dhe në Presheva Buenosa Medvegjja është në atë krizë në cilën është, që nuk kemi rrugë tjetër, nuk kemi zgjidhje tjetër dhe ne patjetër duhet edhe kjo është një lloj lufte të cilën jemi të e bëjmë. Unë mendoj se keni pas fat që nuk keni inkuadruar në qeveri atje, plus janë se nuk ju shon kërkosh. Qëllimet duhen të jenë të mira, sa për dikush i mundot me kesh kuptua, apo me kesh interpretu diçka, ka dhe të ne, nuk është të thonë veç me politikë më marë. Edhe fatkeqësisht janë ata njerëz që nuk kontribuojnë edhe folin. Po ajo me qeverinë do të thotë diaspora shumë herë e ka vërtetu se jena njerëz madh dhe dashës, e dojmë atë dheun tonë më tepër. Kjo edhe po dëshmohet, do të thotë me realizimin e 100 shtëpive, kjo është një dëshmi. Ata njerëz që jetojnë atje pavarësisht, tash është kategoria intelektuale apo kategoria mesatare e popullatës, më sa duket nuk janë të punuar punën sa duhet, dhe unë mendoj se herët a vonë ato njerëz atje duhet ta marrin veten me të mirë ose diçka duhet ndodhë, se nuk jemi na shqiptarët ashtu sikur ato që kanë të bëjnë me neve dhe me popullatën tonë. Siç po na prezantojnë ato. Definitivisht ne nuk jena as në Kosovë, në Shqipëri është një botë tjetër aty. Ta kuptojmë se Shqipëria është shtet në veti, shtet mbi 100 fatmirësisht mbi 100 vjet shtet, por ne shqiptarët në Kosovë, në Maqedoni dhe në Preshev nuk jemi këta shqiptarë që këta politikanë janë të punu për ne. Unë kisha edhe një pyetje sa i përket fondit humanitar. Është kjo mënyra e vetme për të ndihmuar ndërtimi, apo keni ndonjë moto?
Për momentin e kena do të thotë vetë aksionin ndërtimin 100 shtëpive, ka sloganin e vet, ka motën e vet, të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë. Do thotë të ndërtojmë shtëpia për njerëz pa kulm mbi kokë, të shpëtojmë jetrat njerëzve të cilët kanë një ambient jo të mirë apo fare pa kokë mbi kokë, pa kulm mbi kokë, dhe ajo slogani i fundit do thotë ajo më e rëndësishme për neve të parandalojmë. Do thotë të parandalojmë shpëngulin e shqiptarëve nga trojet tona shqiptare dhe kjo është reflektuar shumë pozitiv në emocionet e njerëzve. Keni ndihmuar edhe me ndonjë mënyrë tjetër përveç ndërtimit? Po, Tek familjet në nevojë? Po, kena ndihmu, do të si që ceka më herët, ne kena 38 familje të prekura nga lufta, familjarë dëshmorëve invalid luftës, se kena ndihmu në format ndryshme. Mandej si fond humanitar kena qenë të vetëm të Preshevës Benose Medvegjës këtu në diaspor me 18 vite përvojë, dhe në çdo rast urgjent që ka ndodhur në Preshevë, ne kena qenë të parët që kena ndikuar. Të ceki, do të thotë Rosi Majron që ka qenë në zonën kufitare mes fshatit Preshevë, fshatit Llojan edhe Miratoc, ku Frimagushin e kanë vrarë Gjandarmeria Serbe, mandej djaloshin 14 vjeçar nga fshati Rovic, i cili kishte nanën Kumanov, deshi të shkoj ta vizitoj nënën vet dhe në Gjandarmeria 14 vjeçarin e mytën kufi. Fondi humanitar kena qenë në ato të cilët në mënyrë shumë të shpejtë kena reagu, kena dënu rastin dhe i kena ndihmu aty me familje me të holla sa kena pas mundësi në atë kohë. Do thotë ka format ndryshme të ndihmimit të familjeve. Zoti Xhelal pak më herët për temën e shoqatës humanitare, ka të flitet shumë sepse është një temë vërtet e gjanë. Definitivisht aktivitet 18 vjeçare është shumë për të biseduar. Po pak më herët thotë se jeni marrë me muzikë. Po. Çka saktësisht? Unë vi me Kynsler name, do thotë jam Gjim Presheva, vi nga Presheva me pseudonimin Gjim Presheva, ku bë muzikë mbi 20 vite. Dëgjish po më tingëllon si rap muzikë? Jo, është rock muzikë, definitivisht është rock muzikë. Kam dikun 6 videoklipe të mia, i kam dikun 30 këngë të komponume. 2004 ka qenë edhe albumi i parë jem. Mandej kam reprezentuar në shumë festivale ndërkombëtare, po Preshevë këtu në Kosovë, në Maqedoni dhe Shqipëri, po kam reprezentuar edhe shtetin Zvicran për festivalet ndërkombëtare, kam pas suksese aty këtu, dhe mirë po e kam vetëm hobi, nuk e kam profesion, pasi që kam punë shumë atë maja se me muzikë. Mandej si popull shqiptar hala te muzika rock jemi pak ma stagnum dhe është vështirë të jetojsh vetëm me rock muzikë, nësë mund gjithë të bëmi elita 5. Xhelali shumë i gjanë, shumë profesione, shumë gjana, si mund mi arrit gjithë këta? Është shumë probleme, mbi gjitha jam edhe i martum, kam 2 fëmijë, mirë po kam grujen në cila edhe ma herët se unë ka qenë këtu në Zvicër dhe ka kuptu krejt këtë misionin tem, dhe kam pas edhe në raste që kam përjetu në atë shtetin në Serbijës dhe janë disa faktorë që më kanë motivu aq lart, mandej vipin një familje të pasur, vipin një familje shumë të madhe, gjitha jo familje që ka punu për mu, definitivisht. Tash unë jam bindën se atë që ka e kumpon me Medvegj, jam bindë se kam ndodhë edhe Preshevës. Dhe unë ashtu kështu du të humbi gjithat pasuri, por nuk du të humbi para një okupatorit si të them me vetë dëshirë, du të rezistoj. Edhe nëse do të humbi në rezistencë, jo me vetë dëshirë. Definitivisht do të thotë unë kam bindjen tjetër pjetëve politikanë tonë, pasi që ata janë të pregadit vetëm për vetën e vetë, kurse unë e kum pas e ati nuk kam e pas as për politikanë tonë, as për popullatën. Dhe ne nëse nuk mobilizohemi të gjithë me dhonë atë që e kemi, ne nuk mundim një okupator 100 vjetë. E dim që ka bëmë me Kosovë me krejtë. Fatmirësisht, se sot është të rjedhë politika shumë ndryshe me ata që ka ndodhë Kosovë para 20 viteve. Sot, nëse një politë sërbë, vetëm më ofendon, mund të di edhe Brukseli. Kurse para 20 viteve e ka mytë shqiptarën, e ka masakruar dhe nuk ka mund me ditë kërkush. Kështu që sot e kena formën më të lehtë për me. Në momentin që ne kemi shumë më lehtë me luftu kundër një okupatorit, njerëzit tonë janë lodhë. Po definitivisht ka lodhë politika, keqbërja e politikanëve tonë. Dhe unë shpresoj që kjo ka me ndryshu. Dhe atë shumë shpejt. Mendoj që duhet futet në funksion sa më shumë mënyrat diplomatike apo jo? Po nuk mundëm të jalojmë atë luks politikanëve tonë bash, ata të vendosin si të dojnë vetë. Do të thotë ne kemi drejtën tonë dhe nëse unë ja kumdon një politikanit një votë, nuk do të thotë se ai mundet me bë me mua çka doje. Unë ja kumdon një votë për mi mbrojt ai drejtat e mia, interesat e mia, e jo ai ti ke shpërdore
Dhe kjo ashtu po që këtë shpërdorimet janë maksimum. Kur një politikan hinë si një njëri varfën, në politik delë si një shumë milioner dhe qka ma e keqa nuk i lishojnë posët, nuk i dim krejt ato rrjedhës se si ndodhin, dhe fatkeqësisht po ndodhin të njëjtët si në Maqedoni, si në Preshevë, si në Kosovë. Dhe kjo ki luks shumë shpejt ka ju ndërprej politikave të nuk do të shkojë më kështu. Shqiptarët kena qenë gjithmonë ata që kemi ditën dalim dhe kena me mund prapë me ndalë këto negativitete. Dhe është zoti që të ndodhë kjo me të vërtet, sepse unë jam shumë i pajtimit e ne pra nuk vlerësohet njëri sa është i shkolluar, sa është i emancipuar, ki pare i gjithë shka, s'ki pare si e kur gjë. Pa jemi në botë moderne, na jemi të e pa dhe vetë, dhe thëtë ne gjithmonë e kena pas bini se si shqiptarë kena qenë atë pjesën arsimit, kena qenë dopt, se s'na ka dhënë mundësia, gjithmonë kena jetu me okupator, dhe ne kena mendu se nëse një profesor do ta merë një pushtetin, ai do të jetë një profesor, i dëshëm një profesor, gjithë shka për neve, mi po tashim i të ubinë se ai edhe pse është profesor. Ai paftyri është i paftyr. Ignorante është ignorant, ai mund të kryejë fakultetet së do, edhe tash na bin se këta profesora janë të na dëmtu hala më shumë se ata pa shkollë. Ne kemi heroj si Isa Buletini shumë shqiptaria, s'kan pas shkollë, po kanë ditë të luftojnë për vendin tonë. E sot janë bon profesorët të cilët janë bon ignorantët më të mëdhenj që janë të na i bon vendit tonë, trimave tonë, të shmorëve tonë, popullatës që jetojnë atje. Unë veç mu i me thonë, si pas leximeve të mia, 100 vjet okupatim me Serbien, nuk ka ndodhur një shqiptar të bëjë vetvrasje. Kurse pas luftës Kosovës, njërë tash kena vetvrasje ekstreme. Pse se kanë prek në moralin e shqiptarëve, kanë hyrë në brendësi të familjes një familjarit, gjëra që nuk bëhen më, gjëra që nuk durohen më. Dhe jeni të e vrejtën, ne shqiptarët mërgim në shumë rase jena më të moralshëm, jena më shqiptarë, kurse ato jetojnë atje, edhe nuk janë gjendje disa... Mendon se kemi mbet më të vjetër, apo? Pa na s'kena mbet, na jemi të mbrojt vetëm tonë, nuk më vjen turp nëse dalë thamë shqiptar, kurse një shqiptar atyve del jashtë dhe mundohet më bo ma francesë se na. Kjo është prapëmbetësira e tyve. A mendoni se problemi është vetëm të qeveritarët të udhëtësia e shtetit apo të vetë popullata pak? Po ndëgjoj, ne para këtij aksionit kam menduar gjithmonë që vetë populli ka fajt, pse ata po bojnë këtë, pse pivotojnë, pse. Do them këtë sepse ka për shembull parti politike që ka qenë në pushtet 4 vite dhe nuk ka bën asgjë për kundrazi ndoshta ka bën keq, edhe prapë mos 4 vite vazhdoi njëta parti. Nuk votohet. Që shqipinë nuk votohet. Po është manipulim i votave ndoshta. Definitivisht është manipulim që nuk mund me imagjinu, është turp i madh. Me parët e popullit, cilët parët ja vjellin popullit, kthehen i blejnë votat. Me ato parët të cilët ja kanë dalë për buxhetit popullit, tatimeve të popullit, kthehen dhe formojnë grupe kriminale që detyrojnë prapë atë njeri me votu. E pam në rastin tash fluksi që ka për Kosovë që ikën ato shqiptarë nuk ikën bashkë me vetë dëshirë. Kjo ka ndodhur vetëm kohën e luftës, me marr fëmijët në për lumejnë, për shtetet huaja me ngojt, cili prind se do të kishte leju veten. Dhe na jena me një farë mënyre, na ka shku nerva, krita ajo skenë që kena po. Po tini të bindur se ai popull na ashtu hek për politikanëve tonë, se nuk ka fëmija ti, nuk ka perspektivë. Ne gjithë shka kena luftu për një tarme, për një perspektivë, fondi urmëtar për ndërton 100 shtëpi për me ofru një perspektivë për tarmen. Politikanë tonë për ta marrin jetën, ku të thamë jetën, jo vetëm jetën time, po edhe të fëmijëve të mi, edhe nipat e mi. Do të thotë, nëse unë du më ngrit me pas perspektivën, duhet me po që shkatësojnë ata. Për ndryshe, nëse ata i kundërshton, sistematikisht ti zhdukësh. Këtë metode e ka kultivu udhba, familjet më të ngritura, familjet më të forta, sistematikisht udhba i ka shkatru. Këta janë të e përdojt njëtu metodë. Nëse ti nuk je me muje, ti s'dush me egzistu. Kjo nuk kanë demokraci. Ato punoj ditë natë me hinë në Evropë, kurse vetë nuk janë evropian. Vetë janë mazi se një komunist. Dhe kjo nuk... Këtë po du me thonë edhe njerë se ne, shqiptarë që kemi përëndim, du mi të afrojmë modalitetin e Evropës e gjeposh. Ne mund mi Evropën të qëmë agje, se ata në Evropë korsën hinë. Me këtë politik, edhe nuk ka kritika, partia e gjatë e majta tjetra, gjithë njësoj, mentalitet i Balkanit është kjo. Dhe ne duhet të qëmë Evropën në Kosovë, Maqedoni, në Preshevë, ne kena kontakte me mbi 10 firma zvisrane të cilët kanë interes me shku në Preshevë me investu me hapë vendet punës. Dhe ajo nëse do të ndodhë, kam thonë shumë herë dhe prapë do të thëmë, të parin hapë se do të bëjmë, do t'i pënsojmë gratë, gjenion femrore.
që gjenia femrore në të punëson dhe në të pagën, në të qojnë shtëpi dhe të kulturojë burrin e vetë. Ti thoje se kjo para është e jemja, ti nuk mund me shku me pinë kafe, ti nuk mund me shku me lujtën atje, ti nuk mund me kësh përdor parën time. Sepse burri një tash ka punu pasën ka arrit me ngrit grujen. Kurse gruja do ta ngritë shumë më shpejt burrin. Kjo duhet me ndohë se burrat janë të upasës, çfarë forme janë të administru buxhetin familjar. Tek ne shqiptarët pak ajo egoja e mashkullit është mund me mësonu gruaja, s'ka shans. Jo, ka shans. Këtë për thamë për përvojës teme në Zvicër, se në Zvicër kje shumë familje shqiptare që gruaja e manaxhon buxhetin shtëpi. Edhe besa ato familje ku manaxhon gruaja në shtëpi e kam punën shumë më mirë se burrat ku manaxhojnë. Nuk kanë as betrajbung, as Edhe unë besoj këta. Ku e kam burrët ku aty rreth tavolina thotë unë burri, asnjë nuk e pagun banesën, nuk e pagun kranke kasë, nuk e pagun këtë, dhe më në fund boniteti aty personi ose asaj familje shkatrohet. A mendoni se do të ketë keq kuptime mbas kësaj, jo e mendoni për një vepër shumë të mirë, ti punësoni gratë, por a i pritni edhe ato pasojat mas? Jo, absolut, pse me prit pasojat. Mundet me pas edhe në ndarje, jo gruaja me s'punon? Jo, nuk mund me ata njerëz kanë ra, me të vërtet ekonomikisht kanë familje, kanë probleme shumë të vështira. Nëse sot gruaja i punësohet dikon 300 euro, 400 euro në muaj ja bie burrit në shtëpi, edhe burri Mendon se do të jenë të kënaqur? Patjetër se kanë më kanë të kënaqur se nëse një familjes 400 euro për mpreshë po foli, vjen në mujt, të ardhura, definitivisht ajo familje nuk ka me emigru, ka me mbet atje. Se gruaja i bie 400 euro, nëse dhe burri pak lëviz 300, 400 apo 500 euro, me 1.000 euro do të jetojnë shumë luksus. Se më në fundit 1.000 euro nuk i marrin në Austri, në Gjermani, Belgjik, nuk i marrin 1.000 euro. Dhe me ato 1.000 euro nëse i marrin kanë me paguajt banesë, krejt këto shejkena në Zvicër kanë edhe atje, kurse të nam Preshev një rrymë kanë me paguajt, unë tjetër s'kan kurrë, kanë shtëpinë e vet, i kanë gjithat vetët. Po flasmi për punë. Po ku me punu? Po kjo është ajo esenca, do të thotë që fondi humanitar është duke u mundu ditë natë të bjerë afarist në Preshev. Po foli tash për Preshevën. Presheva është geostrategjike në vendi më i përshtatshëm në gjithë Shqiptarinë, sepse jena me një zonë ku e kena Shkupin, Selanikun, Stambollin, Tiranën, Beogradin, Prishtinën, dhe e kena koridorin, sikur e krudhën ashtu edhe autostradën, cilët mund qarkulloj Ballkani me Evropën. Dhe ne kemi një pikë strategjike ku mund të kultivohet gjithçka. Mandej Presheva, agrobiolektori ka një mundësi shumë të madhe me zhvillu, se ka shumë tokë pjellore, ka malësi, gjitha kushet plotësohen. Ne vetëm pse nuk kena politikanë të cilët administrojnë. Kryetari jonë del thotë se Presheva është një zonë e rrezikume. Tash paramendoj kur kryetari jonë del thotë Presheva është një zonë e rrezikume, atëherë Zvistrani nuk do të vijë aty me investu, se do të thojë jo po këtu jam i sigurt. Ne tash po duhet ditën natë me elaboru, me bin Zvistranin, hajde ti investo fabrikën e çokoladës në Preshev, se këtu është vend i sigurt. Dhe këtu nuk i nevojë në Zvicër me dhon 5.000 franga një rrogë, me pagë, kurse të na mundesh me 300-400 euro mundesh me zhvillu punën shumë më mirë se sa në Zvicër. Dhe ke interes i madh është për Zvicrën. Mandej, nuk mund të shteti spanjoll apo dini shtet tjetër tjetë më i mirë se vendi jonë. Se të na kanë gjithçka bio. Ne nuk ka fabrika, nuk ka asgjë, të na çka të kultivohet gjithçka bio. Dhe e kanë mundësinë me të vërtet si kualitet, si kuantitet me nxjerr pjatë i vendit maksimum. Kjo ka me ndodhë dhe këtu na jemi të punu për këtë punë. Ditën natë jemi të punu. E mira shka është e nasa, ajre është i pasër se nuk ka fabrika. Natyrisht. S'ka fabrika, nuk ka. Mandej tokën nuk e kam punu që 10 vite, 20 vite, toka është komplet natyrë që ka folë Zoti, apo jo? Definitivisht. është riparu sa era, jo. Zotë Xhelal, çka mendoni ju, pra mendimi juaj personal? Si mund dalin pra shqiptar nga krizë politike ekonomike? E vetëmi është diaspora. Ata nuk duhen diaspora me ignoru. Ato duhen ta pranojnë realitetin, duhen të vinë te na. Mos na treguan neve se ato kanë fakultete dhe ato dinë gjithçka. Ne diasporës nuk po dimë asgjë. Pak të duhet të thonë mu i budallëve për shembull. Ka, fatkeqësisht kam dëgjuar edhe për këtë. Ne nëse bëjmë një muzikë cilën ne bëjmë na nuk do të thotë se na nuk po dimë më mirë me bën, na dimë me bën edhe rock muzikë, dimë me bën edhe popullore, dimë edhe tallava, dimë krejta me bën. Nuk do të thotë se ata dinë më shumë se na. Ata duhen ta pranojnë një realitet dhe mos të ignorojnë mërgimtarët. Në të vinë, më në fundit Kosova vetë mbijeton pi mërgimtarëve. Me miliona euro hynë mrenda vitit në Kosovë për mërgjimtarëve. Sa jep buxheti Kosovës për atë popullat? Asgjë asjet. Vetëm merr.
Ti ki zona në Kosovë, zona të pazhvillume, prej kur ish Jugoslavia ka investu dishkate, kur më qeveri nuk ka hinat pjesë. Ti ki familje në Kosovë, kur njetën e vetë nuk din me marrë një pagë për shtetit. Kur. Gjithmonë ka jetuën, nuk e di. Ashtë absurde, ashtë pabesueshme që shpëmujnë atë njerëz me jetu. Dhe këta njerëz, këta qeveritarë mendojnë se nëse në Prishtinë, sheshën e Prishtinës, ban një dekoracion aty dhe do të binde popullatën se unë jam më i mirë për kreve. Politika nuk bëhet vetëm Prishtinë. Politika duhet më bëhet anë e kënd. Po këta nuk mundën me bënë në kënd. Njëtën gjë për shembull e kjo edhe në Maqedoni, për shembull Shkupi me përmendora është ndërtu komplet nëse del 20 kilometra për Shkupit. Njësa injoruat burku, njësa injoruat ai malësia sa dinal, njësa injoruat të nuk mundesh me jetu kjo pa bujk nuk mundesh me jetu, pa malësori nuk mundesh me jetu, pa edhe pa qytete nuk mundesh me një farë mënyrë duhen të ndërlidhen njëra me tjetrën. Kjo është ata që se kanë këtë kulturë. Çka të më intereson mua vipi pi Bazellit apo vipi Sollotunit apo vipi Granhenit. Ne jemi gjithë njësoj dhe i kena drejtet e barabarta. A jetojmë në qytet madh apo në fshat vogël, çfarë kuptimi ka kjo? Kjo është një injorim vetëm e tregoj vetëm se jam ignorant, asgjë më tepër, kurse a di këto dallime bëhen. Kjo është ajo që ne duhet ta afrojmë një kulturë tre, një modalitet tri, se ata njerëz nuk mund marrë në Evropë, por ne duhet ta bijmë Evropën atje poshtë. Kjo është ajo. A mendoni se gjithë kjo ka të bëj nëse populli secili bazohet në veti, edhe qohet me një protest faktikisht për me hek secilin që është për momentin qeveri dhe të krijoj qeveritar tri, do me thonë vende të reja, që ta ndroj komplet. A mundet këtë populli me bë? Pa qëtër se mundet. Me rëzu të gjithë. Ne jemi të mundu në preshe me dërgu një modalitet tri. Pikrish këtë shka thuti, mendojmë me realizum për preshe. Nëse kjo do të ndodhë, atër do të përcilë kjo modalitet në qytetet tjera. Po është problemi më i madh kur unë shkojmë preshe e organizoj një konferencë. As protest, jo vetëm një konferencë. Mirë po atë në atë konferencë do të preket pushteti krejt. Njerëz të cilët vinë, ose nuk vinë hiç, ose më shefën pi kamerave, pi aparateve, pi fotografive, do të thotë mos ta shohë kryetari vet, apo që po bën diçka. Po se ti nëse shohin atë ai do na rrezikohet, mandej i hub vendin e punës, pse ti pe përkrokët. Do thotë ata nuk guzojnë me përkrok. Mirë po ne kena me arritën ata në heshtje, në moment të fundit ai popull kam i tradhtu këto politikanë, në momentin e fundit. Këtë e pres. Po, në momentin e fundit kam i tradhtu ato politikanë dhe kanë mu futën me një botë tre. Besoj edhe unë këtë për shkak se jam shumë e bindne se populli jonë është i lodhur. A në kënd, ku është populli shqiptar, sa i përket rojeve shqiptare? Njësa nuk afrohet një perspektivë për ardhmërinë gjeneratave tashme, është problem. Nuk ka ndryshime, nuk shifet për gjë. Njerëz nuk janë të emigru pse nuk ka me hongër dhe me pi. Ashtu emigru për shkak fëmijës, për shkak nipit, tjetër, se po lypim perspektivë për ardhmëri. Patjetër. Okej, zoti Xhelal. Ikim pak temës politikës. Okej. Ti kthehemi pak prap muzikës. Në rregull. Sepse do shta më erdh, po politika është bë pjesë e jetës tonë, edhe nuk kemi qare pak pa një aty. Sepse është gjë që na dhem krejtve, apo jo? Po ne si fond humanitar, deshëm apo s'deshëm, ne vetëm e kena prek politikën, ndërtimin e 100 shtëpijave, me sloganin të ndërtojmë, të shpëtojmë, të parandalojmë, ne vetëm kena hyrë politikë. Do thotë deshëm apo s'deshëm, ne vetëm vetë tema të futë dhe në politikë. Xhelal nuk po duam ma këndu një këngë live. Oh. Mbas gjithë sojmë punës sa që humbo. Mund është një patriotike? Jo, patriotike nuk di. Okej. Ashtë pak problem, se nuk kam si instrumente me vete asgjë, dhe definitivisht nuk jam bolli përgatitur për këta. Kam pas një ditë në gjeshën, e sot fondi humanitar kena pas një gala mbrëmje. Gala mbrëmje për quajmë, edhe pse gjatë ditës u mbajt kjo, ku në gala kena pas Mysafir prej Austrisë, dhe gjithë ka këtu prej Zvicrës, dhe ka qenë një ditë shumë ngjeshur, një ditë shumë ngarkume, dhe definitivisht nuk jam i përgatitur. S'ka problem, pra dhe na nuk po insistojmë më shumë, herave tjera, përgatitur një këngë live me ne këtu. Definitivisht, herën tjetër unë muj me marrë gitarën teme me vete dhe mundem me ekzekutu një refren, një këngë, nuk ka problem, jam këtu. Faleminderit shumë. Unë shpresoj se do t'i arrini gjitha synimet dhe të keni një sukses ashtu si që keni edhe vizionin. Ky vizion, ky sukses, definitivisht nuk mund me arritën me mu. Këtu duhemi gjithë jemi. Nëse unë afroj një modalitet 3 në Preshev, unë këtë po e tham i pari se unë nuk tutëm, nuk kam frikë për jetë me politikan. Ma thjesht nuk më varëm për jetë as pak.
Unë jetën teme ato vetëm kanë marrë, kur nuk më kanë dhonë, dhe kanë me vazhdu me marrë gjithmonë, dhe unë s'kam frikë për tyne kur, ma në fundit jam faqe barë për atyre, ato janë gjithmonë, ato të zitë. Besin ato të zitë. Po, edhe, unë nuk mundem, unë nuk e kam shkopin ma gjek me ndryshu situatën për shërë. Mu më vynë krejt njërës, krejt zbashku. Pavarësisht, dikush të më përkroje me rezerva, dikush të më përkroje drejt për drejt, në formën të cënë, ata nuk e pengon atë person, edhe ndryshimet kanë me ndodhë, veç që shjekohesh. Pa tjetër, shpresojmë. Zoti Xhelal, jemi pothuajse në fund të minutave. Çfarë ishte porosia juaj për gjithë shikuesit e televizionit Syri Blu? Spari televizioni Syri Blu edhe nërë du të përshëndes dhe të falenderoj shumë. Edhe të falenderoj për këtë prezencën time këtu, por njëkohësisht edhe për punën që keni të e bonë, edhe të përkrojnë këtë televizion. Diasporës i ka vynë televizor dhe definitivisht unë ju përgëzoj për punën e juve dhe ju uroj jetë gjatë dhe program pasën. Faleminderit shumë. Zoti Xhelal, ishte kënaqësi që ju kishim në emision. Gjithashtu. Faleminderit shumë, vazhdoni kështu, mos u ndalni. Faleminderit. Njerëz si ju na duhen neve shqiptarët. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.